Që të kuptojmë drejt çfarë po ndodh në këtë video, në fillim të videos, pra këtu, mërgimtari ja jep telefonin këtij personi. Dhe pastaj, në thotin që s'don t'i jap pare zotri Shaqir Stërvadikun, apo? Nuk ka kurgjo të keqe mi dhonë pare këngëtarëve, madje do duhe mi pagu, ama a ishte pak e tepërt nga mërgimtari me provu me bu video të i dhonën e pare këtina, a din kush jam une. Mu dok që ashtu, nështë jam edhe total gabim, që mu dok që ashtu gjesti, gestura, mendimi për me bo një vepër të tilla, ta bëj duke e bo, dhe me merret i telefonin, një gjëzëm, unë ja dho këtina paret, pastaj ku me di qa ka desh mi, ku na ka desh mi kallzu, nështë edhe jam total gabim. Qysh e pati ju qëta?